Specialistët për hetimin e krimeve në policinë e Vlorës kanë referuar materialet në prokurori dhe ka nisur procedimi penal për shtetasin HD 49 vjeç banues në fshatin Art, pasi dyshohet se ka pushtuar një sipërfaqe toke në plazhin e Zvërnecit në pronësi të shtetasit NT. Në vijim të veprimeve për rastin, procedua në gjendje të lirë shtetasen VP, banuese në Vlorë, e cila ishte shpallur në kërkim policor dhe është kapur nga shërbimet e policisë kufitare KKV, pasi dyshohet se ka kanosur dhe fyer shtetasen LC në zyrën e saj të avokatisë. Nisën procedimi penal për shtetasin EB 54 vjeç, banues në lagjen Lirimi, pasi ndaj tij ka bërë kallëzim shtetasi AB, i cili pretendon se ky shtetas i ka hyrë pa leje në pronën e tij. Specialistët për hetimin e krimeve në stacionin e policisë Orikum kanë referuar materialet në prokurori dhe ka nisur procedimi penal për shtetasit MR RDB banues në Orikum dhe SM banues në Vlorë, pasi dyshohet se në bashkëpunim me njëri tjetrin në radhim për motive pronësie kanë kanosur shtetasit JB, EB dhe AB. Specialistët për hetimin e krimeve në policinë e Imarës kanë referuar materialet në prokurori dhe ka nisur procedimi penal për shtetasin PP 61 vjeç banues në fshatin Borsh Imar, pasi ndaj tij ka bërë kallëzim bashortja e tij, e cila deklaron se gjatë një debati me fjalë e ka goditur me një send metalik. Ndaj kallëzueses u plotësua dhe kërkesëpadia për lëshimin e urdhrit të menjëhershëm të mbrojtjes. Specialistët e seksionit të trafikut urban dhe interurban në Vlorë dhe në Sarandë arrestuan shtetasin austriak RS 33 vjeç banues në Austri, pasi duke drejtuar automjetin në aksin rrugor Gjirokastër Sarandë, është përplasur me bordurat e rrugës, teksa nga testi i alkoolit i kryer rezultoi se drejtonte mjetin në gjendje të dehur. Referuan materialet në prokurori dhe nisi procedimi penal për shtetasin AM 35 vjeç, pasi duke drejtuar automjetin në aksin rrugor Lepeniz Gjorm, dyshohet se ka humbur kontrollin mbi drejtimin e mjetit, ka dalë nga rruga duke shkaktuar vetëm dëme materiale dhe më pas është larguar nga vendi ngjarjes. Materialet për rastet në fjalë janë referuar prokurorisë për veprime të mëtejshme.